Përshëndetje të gjithëve. Kush e di se sa herë e kemi dëgjuar nëse frekuentojmë kishën, Krishti me vdekjen e vetë dhe me ringjalljen e vetë na ka shpëtuar jetën tonë. Jemi shpëtuar nga vdekja dhe nga ringjallja e Krishtit. Pashka është misteri i shpëtimit tonë, por sa njerëz me të vërtetë e kuptojnë një gjë të tillë, duke të përpiqemi ta kuptojmë se nuk është e thjeshtë. Dhe e dim, nga varrezat asnjëherë nuk është kthyer dikush për të na thënë se çfarë është përtej vdekjes. Prandaj, bëj një pyetje: si është e mundur që një person që ka vdekur pak a shumë para 2000 vitesh dhe që është ringjallur kështu na thon, si është e mundur që kjo ka të bëjë me jetën tonë? Si është e mundur që një vdekje ka të bëjë me jetën tonë dhe një ringjallje mund të ndryshojë jetën tonë? Atëherë, për të folur për këto gjëra, duhet të përdorim një fjalë të re: kerigma. Çfarë do të thotë? Çfarë është kerigma ose kerigma, si të doni? Atëherë, është shpallja e thelbit të krishterimit. Do të thotë, është ajo shpallje që thotë Krishti vdiq dhe u ringjall. E atëherë, le të përpiqemi ta kuptojmë këtë me fjalët e liturgjisë, që thotë me vdekjen e ka shkatëruar vdekjen tonë dhe me ringjalljen për të riu jetën. Por çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë me vdekjen duke vdekur e shkatëroi vdekjen tonë? Edhe këtu, përpiqemi të kuptojmë ngadalë. A e dini, Jezusi nuk ka vdekur në një shtrat ku ishte i shtyrë në moshë, i qetë, bashkë me afektin, me dashurinë të tjerëve. As nuk është korrekte të themi që e kanë vrarë, sepse Jezusi e ka dhënë jetën, e ka dhënë lirisht. Pse e ka bëri? Sepse në te personi Jezusit nuk ishte egoizmin, nuk mbizoderon të frika, edhe nëse duke të themi edhe ai pati frikë në disa momente të jetës e vetë, por le të themi që te Jezusi vlera e dashuris ka qenë më e madhe, më e fort se sa vlera e jetës. A e dini, të gjithë i japim rëndësi jetës sonë, të gjithë duam të jetojmë dhe mbrojmë, ruajmë jetën tonë, dhe nëse besojmë të dashuria, kjo ka vetëm vendin e dytë. Te personi Jezusit ka ndodhur praktikisht e kundërta, sepse ai ka vendosur vlerën e dashurisë në vendin e parë dhe vlerë e dashurisë ka vendosur vetëm në vendin e dytë, vlerën e jetës. Nuk ka mbrojtur vetën, ka preferuar të dashuronte. Dashuria ishte në vendin e parë në personin e vetë. Dhe në këtë mënyrë, atje ku mbizoteron dashuria, vlera e jetës merë vendin e dytë. Kjo do të thotë që aty ku dashuria është në vendin e parë, edhe vdekja e humbë vlerën e vetë. Kur ishte në kryq, ka thënë, fali o atë, sepse nuk din se çfarë janë duke bërë, nuk din se çfarë bëjnë. Ka kërkuar njerëzit, i ka dashur gjithmonë, ka pasur një zemër kaq të madhe, prandaj vlera i dashurisë ka vendosur në vendin e dytë vlerën e jetës. Dhe kur dashuria e ka vendin e parë, është më e fortë se jeta, se vlera e jetës, por edhe se vlera e vdekjes. Në këtë kuptim, ne mund të themi që Jezusi ka shkatëruar vdekjen, por edhe ka shkatëruar vdekjen tonë. Pse? Sepse në botë është shfaqur një dashuri që është më e madhe se çdo gjë, dhe fakti që çdo dashuri ekziston, do të thotë që mund të ekzistojë edhe te jeta ime, kur kjo dashuri e pushton, e merr, e kap jetën time. Me vdekjen e vetë e ka shkatëruar vdekjen tonë. Kur dashuria është më e madhe, kur vlera e dashurisë është më e madhe se jeta, edhe vdekja e humb forcën e vetë. Por nuk mbaron këtu, sepse kemi thënë diçka tjetër: duke u ngjallur na përtëriu jetën. Çfarë do të thotë na përtëriu jetën? E atëherë duhet të kuptojmë edhe këtë. A e dini, ne mendojmë që kur jemi në arkivol, miru pofshim, kam baruar gjithçka. Pa krërë mbi arkivolin, gjithçka u krye, s'ka mundësi, s'ka jetë tjetër. Atëherë, le të shkojmë ngadalë. Pak a shumë në vit 30, ka ndodhur çfarë? Ka ndodhur kur forca ishte norma e marrëdhënieve, ishte norma e botës, dhe perandoria e Romës mbizoteronte në të gjithë botën, dhe perandori i Romës ishte
Tiberi dhe qeveritari i Judes ishte Ponsi Pilat, disa njerëz parënsi, disa njerëz shumë të thjeshtë, çfarë kanë bërë? Kanë shkuar për të gjithë botën të asaj kohe për të thënë që një njeri i kryqëzuar ishte ngjallur, ishin gra. Dhe edhim, grat nuk ishin shumë rëndësi, ishin peshkatar, dhe peshkatar nuk është një person me shumë vlerë. Këta persona kanë rrezikuar jetën e vetë për t'ua thënë botës, shikani, një person është ringjallur. Ne mendonin që ishte rëndësishme vetëm carpe diem, si thonë romakët, dhe thotë kape momentin, kape rastin, shfrytëzoje rastin edhe kundër të tjerëve, sepse në këtë botë nuk kemi shumë mundësi. Shfrytëzoje mundësinë, shfrytëzoje, merre pjesën tënde dhe mos u shqetëso. Por, kjo ringjallje i ndryshon të gjitha gjërat, sepse na fut në një dimension tjetër, në një dimension që nuk e njeh më. Vdekjen është një dimension i ri që nuk mund të njihnim përpara, nuk mund ta njihnim pa ringjalljen e Jezusit. Ky është një lajm i mirë. Ne mendonin që gjithçka mbaronte, dhe përkundrazi, e për të riu jetën me ringjalljen e vetë, kemi shpresë, sepse kjo jetë nuk do të mbaroj. Do të thotë që nuk do të vdesim asnjëherë, ne të krishterë pohojmë një gjë të tillë. Krishti mori atë që jemi për të bërë me atë që jemi ajo që ai është. Dhe nëse ne jemi ajo që ai është, nuk do të vdesim kur. Amen. Miru poshtë.